për të komentuar këtë ndeshje, por edhe më tej si mund të jetë, si parashikohet ecuria vijushmëria e kombëtarës sonë, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Bledar Kuka. Bledi, përshëndetje. Përshëndetje, Bruna. Fillimisht, e prisje një rezultat të tillë? 1-1 mund, pra mund të shkonte deri aty kombëtarja jonë për të marrë një rezultat, një barazim në Çeki? Duhet thënë që kjo ishte ndeshja e parë shumë e fortë e kombëtarëve shqiptare, pas asaj që luajti Polonin dhe që e humbën me rezultatin 1-0. Ndërkohë që dy ndeshjet tjera ndaj Moldavisë dhe ishte farohet pavarësisht fitore dhe ishin ndeshje relativisht më të lehta, pa dashur të japim vlerën fitore të skuadrës sonë. Nga edhe shqisë për të ishte nësë do të kishin vazhdimësin dhe mentalitetin e duhur pikrisht për të luajtur ashtu si duhet nga taktike si skuadrë. Mendoj se në këtë aspekt skuadra ju përgjigj parashikimeve, mori rezultatin me merit, ndonë se nëse shkojmë statistika, duhet të themi që skuadra e Çekisë pati shumë më tepër tentative në portë, 14 luajtje drejt portës, ndaj vetëm një skuadër sa 1 kuadrat që shumë golin, por në atë që pamë pushën e lojës, në pamë që ekipi ka cilësi, që skuadra është ndërtuar mirë në lojën mbrojtëse në fushë, por ndoshta është problemi i besimit tek sulmi, pra mbështetja e duhur tek sulmuesi, do ne duhet pak më tepër besim, por duke pasur parasysh kush është Çekia, skuadra e cilat i kur edhe si Republika Çeke, edhe si Çekoslovakia, ka qenë nën kampionë të Evropës, kampionë Evropës, nën kampionë Evropës, pa flasur për një emër të madh të futbollit evropian, duhet vlerësuar barazimin as më tepër që u arrit jashtë kushe dhe u arrit pas dy fitoreve, me që e vendos ekipin tonë në pretendime serioze për të shkuar në finalen e kampionatit evropian, sepse janë dy skuadrat e para që shkojnë atje. Ndërkohë që Shqipëria jo gjithmonë e ka pasur të mundësi që të jetë një ekip aq konkurues, aq serioz në vazhdimsi, pra të ketë përqendrimin tek objektivi i saj. Mendoj se konkurrenca në ekip është e lartë, cilësia është e lartë, ndoshta duhet edhe pak pjekuri për këtë grup lojtarësh, e cila me një pjekuri më të madhe mund të japë rezultate edhe më të mira se kaq. Është qartë. Nëse mund ta quajmë merit atë se çfarë ka ndodhur një ditë më parë në Çeki, Bledi, shihni si një merit të trajnerit Silvinho, frymës, vizionit, strategjisë që ka sjell trajneri brazilian, apo edhe e lojtarëve, pjekuria e lojtarëve. Nëse nuk ke lojtarë të duhur, asnjë trajner në botë, as edhe më të mirë trajner në botë, nuk arrin dot rezultatet që priten, pra që mund të arrijë një maksimum. Është shumë e vështirë një gjë e tillë. Trajneri jonë i njohur, Faruk Sejdini, i cili ka qenë dhe një më trajneri kombëtar, si trajneri Dinamos, thot një shprehje, pra nuk ka të verbër që nuk do sy, pra nuk ka trajner që nuk do lojtar. Ndërkohë që nga ana tjetër do të thënë që edhe lojtarët ndihmojnë trajnerin sepse ka një numër të madh lojtarësh në ekipin tonë, edhe po të ketë dëgjim, edhe po të ketë pezullim, edhe dalin nga forma, ne kemi një lojtar, merita e cilëve, pra e gjetjes cilëve ka nisur që me trajnerin më parëshëm me Direja, i personaliteti të bollit duhet thënë, dhe vazhdojnë me trajnerin sotëm Silvinho. Unë nuk mund të akykoj nga në teknike trajnerin, sepse unë jam gazetar, jam specialist të bollit i drejt për drejt, të më të bëjmë mirë një ish trajner, një specialist i futbollit, i fushës, por në atë që ne shikojmë, vërej që trajneri është shumë energjik dhe transmeton energjinë tek skuadra. Ishte e vetmja gjë që i mungon dhe Rejes. Rejes i mungon dhe energjia për shkak të moshës. Dhe diferenca e tij e moshës bën edhe që mos kuptohet si duhet me lojtare, sepse kuptohet një njëri i 77 vjeçar ka vështirë të kuptohet me një 25 vjeçar. Ndërkohë që Silvinho është shumë më i ri, ka shumë më të afërt kohën ku ka qenë pushën e lojës, pra e di çdo kohë që është një futbollist, edhe ka krijuar një po themi një raport shumë të afërt të drejt për drejt me lojtarët dhe kam përshtypjen që deri tani me çfarë shohim, përderisa lojtarët luajnë për trajnerin, do thotë që trajneri ka qenë i drejtë me ta. Pra, edhe kur ka bërë zgjedhjet, edhe kur ka përcaktuar formacionin, edhe kur ka lënë lojtarën stola për tribun, ka gjetur gjuhën e duhur që futbollisti ta kuptojë. Edhe ai që luan, edhe ai që nuk luan, pra që trajneri po bën maksimumin dhe që në fund fare 11 lojtarë do dalin fush. Mendoj se kjo është diçka e mirë sepse vërtet Silvinho është i ri, po gjithmonë një trajner i mirë duhet të jetë dikur i ri, pastaj do të bëhet i vjetër. Edhe ishte një lloj basti i Federatës Shqiptare të Futbollit, besoj se deri tani basti është fituar. Për të rikthyer edhe pak tek ndeshja e mbrëmshme, Bledi, fitoria e kombëtarës sonë erdhi në saj të lojës së mirë të lojtarëve në fush apo për shkak të lojës jo të mirë të Çekisë? Si e gjykon? Ndoshta kishte më shumë raste, shumë të për raste Çekia se ne. E vërteta është që sot skuadrat janë më afër me njëra tjetrën. Pra ne pam edhe Polonin, e cila arriti një fitore shumë të vështirë në një skuadër modeste si ishte Faroe. U desh fundi i ndeshjes, që një penalti e Lewandowski, dhe pastaj një tjetër gol i Lewandowski, i jepte fitoren Polonisë. Në këtë aspekt çdo mund të shkaktojë të papritur. Edhe Moldavia i ka marrë pikë Çekisë,
Por, e vërtet është Çekia e bërja të gjithë duhet bënde në ndeshje, nga brezbetarë që ka, duke luhet në mënyrë kolektive, duke erë pasere duke marrë inisiativa, duke të nduar portën, një skuadrë me shumë përvoj, në të drejtën e qartë për atë që do bëndë, ndoshta ne në aspektin cilësor nuk kemi diçka më tepër, sa Çekia rrjetarë kanë luajtur në shumica në Serina, në ekipe tjera të rëndësishme, në ligat rëndësishme të Europës, do na duhet pak më tepër vetë besim, dhe një tjeguri pak më e madhe. Ndoshta Çekia pat një tjeguri më të madhe se ne. Duhet thënë që do të vazhdojnë konkurrimet, do të luajnë në Çekin Tiranë dhe Çekia është skuadër e tillë e cila mund të fitojë në Tiranë, nëse ne nuk luajmë siç duhet ose mund të luash edhe siç duhet, por futbolli ka të fati brenda. Një gol edhe. Pra gjithmonë janë të hapura këto sfida, duke filluar që nga sfida e dielës bruna, e cila do të jetë shumë e vështirë dhe normalisht duhet të harruar gjithçka që është bërë deri tani për të menduar vetë për Polonin. Po. Bledi, si një gazetar i vjetër në fushën e sportit, prej shumë vitesh, çfarë note i vë kombëtares sot, në të gjitha aspektet e kanë fjalën? Pjekurin, performancën, trajnerin, kompakti, fryma? Qëka, nota maksimale është 10, në unë them që me shumë rezervat, duke besuar dhe njërë pra unë thjesht po flasë i gazetar, unë do t'i dhe notën 8, cila është notë mjaftë e mirë, dhe po që të arrim notën 9, ne do të t'i dhe jemi shumë shumë mirë, sepse 10 normalisht nuk jetën në zëndën, dhe jetën e mbajnë të zakonisht pësusit. Kështu që për mua 8 është notë shumë e mirë. Beqë që në ka knaqër me lojnë që të apërë. Po, dhe sa do t'jemi me këmë në tokë të djelen? Sa ose do t'na prish pun kjo euforia e këti barazimi? Po, unë mendoj që si linja e ka energjinë e duhur dhe lojtarët janë aqë profesionist, sa ta të gjojnë atë, paktën për dënë maksimumin dhe i Polonis. Mos harrojmë se në ndeshjen e kaluar dhe i Polonis, ne dojgjëm shanset tona për pretenduar në kampionatin botëror, që gjë e madhe, dhe kjo nga një minus ja të ershëm, mund të jetë një plus, se zakonisht edhe një riu dhe ekipet e futbolit mësojnë nga gabime. Mendoj se lojtarët e kanë parasysh se çfarë ka ndodhur në kohë dhe e dinë se çfarë duhet ndryshojnë, për të qenë më të qetë, më të vëmendshëm dhe me që të mos ketë probleme me tifozërinë siç pati në atë kohë. Shanset janë të mira, por të mos harrojmë që Polonia është një skuadër mjaft e fortë, e cila edhe në Poloni kur ne luajmë më mirë se polakët, arritën të shënonin golin dhe të mos fsonin gol. Pra unë mendoj që shanset janë thuajse të barabarta, ndoshta ne kemi diçka më tepër, duke qenë në vendas forma, momenti, do të themi ana psikologjike, do të thosha 55 45, por këto janë shumë fakultative. Duhet u ndeshja në maksimum. Unë më them që skuadra e ka potencialin për të marrë fitoren. Po edhe nëse marrin barazimin, kjo prapë do të ishte diçka e mirë, sepse Polonia është skuadër e rëndësishme. Pas harrojmë është skuadër shumë me emër të madh futbollit botror. Por gjithmonë duhet të përfitore. Kjo është e kërkuar. Ndodh ka ndodhur shpesh Bledi fatkeqësisht që kombëtarja jon pëson gol në minutat e fundit para se të mbyllet ndeshja duke shuar çdo shpresë. Tashmë, le të themi kjo kombëtare e ka arritur atë pjekurinë që të mos emocionohet, të mos tjetë e fort, të qoj deri në fund, pra të mos pësojmë gol. Apo kësaj gjë, apo kjo është, letemi ato surprizat e ndeshjes dhe asgjë nuk i diet dhe nuk ka një parashikim të tillë. Por ne kemi parë që në të ndeshje që kemi në eliminatorët e deri tanishme, ne nuk kemi pësuar gol në fund. Pra statistikët e tanishme tregojnë që kjo skuadër nuk pësën gol në fund. Kjo nuk është garanci që mos ndodhi në tapën, po tregoj që diçka është rregulluar, pra që ekipi është më i vëmendshëm në minutat e fundit. Unë mendoj që jam kot tash edhe më parë luajnë ligat rëndësishme. Janë lojtarë në shumë përvojë, thotë në mbrojtje për fat të mirë edhe portieri Berisha po duan tashmë mbas si vitin e kaluar pati probleme në karrierë. Pra në fush kemi zgjedhje, them se është larguar pak ajo frika e madhe për sepse ajo lidhet me përqendrimin edhe me profesionalizmin. Sa më shumë rritet profesionalizmi, aq më shumë kuptohet që luhet derisa përshëllej arbitri. Gjithmonë mund ndodhi një rast gjithmonë të mësosh golin me Polonin në minutën e fundit, por deri tani ne nuk kemi mësuar dhe kjo na bën optimist. Pra, barazimi na dha shpresë dhe na mban në lojë. Pra, matematikisht jemi në lojë, le të themi, kemi shanse, kjo varet edhe nga ndeshjet që do të rezultatet që do të arrijnë skuadrat e tjera në ndeshjet e tjera. Por gjithsesi, duke marrë parasysh dhe ndeshjen me Polonin, sa janë shanset e Shqipërisë, Bledi, si i vlerëson? Shanset janë të rëndësishme. Kanë qenë edhe në kohën kur ne shkuam në kampionatin evropian, pra në 2016 ishin shanset të rëndësishme, ato i shfrytëzuam, patëm edhe atë plusin shtysën e madhe të ndeshjes Beogradit, e cila ndikoi jo vetëm me 3 pikë që morëm tavolinë, por edhe një shtysë e madhe psikologjike duke pasur parasysh që rivaliteti ishte me Serbinë, gjithmonë është një lloj derbi në Ballkan. Se radhe është më e ftohtë gjendja, por mendoj që shanset janë të mira
gjithmonë duke menduar që ne jemi Shqipëria, ne duhet të japim 110% më shumë sekondeshtarët, sepse sekondeshtarët kanë përqindjen e përvojës më të madhe se ne. Dhe ne duhet ta kompensojmë me kontributin fushë. Nëse arrihet kjo, shanset janë shumë të mira, ne jemi në vend të dytë, dy vendet e para shkojnë kampionatin evropian. Dhe mendoj që do të ishte diçka e madhe që Shqipëria të shkonte sërish në evropian. Kjo skuadër me pak më tepër përmirësim të lojës, sidomos në fazën sulmuese, do të ishte një skuadër vërtet e denjë për nivelet, nuk them fare të larta, por nivelet që do thot Bledi, nëse arrim një barazim, çfarë ndodh? Barazimi na mban ende në lojë? Në lojë kanë fjalën na mban ende, pra kemi ende shpresë e kanë fjalën. Jemi në lojë, sepse normalisht një barazim me Polonisë do na mbante prapë në vendin e dytë. Por do të ishte një plus, sepse në rast se ne fitojmë Polonin, e lëmë më mbrapa rivalin. Pra e kemi një pikë mbrapa, nëse marrim 3 pikë, Polonia mbetet 4 pikë mbrapa. Me 4 pikë diferencë, atëherë është shumë më lehtë që të ruash diferencën me aq ndeshje sa mbeten pasaj për të luajtur. Ndërkohë që barazimi e lë diferencën vetëm 1 pikë. Pastaj varet se do luajmë fushë kundërshtare, sepse Polonia është mundur në Moldavi, ndërkohë që neve do të na duhet të shkojmë të fitojmë Moldavi. E kemi bërë në kaluarën, në Moldavi mund ta bëjmë edhe këtë radhë. Po kryesoria është që të merë ndeshjet me rrafë. Ideja është që trajnerit të bindë lojtarët si tani për ta ekziston vetëm ndeshja me Polonin. Duhet të kenë maksimumi ndeshje me Polonin dhe asgjë tjetër. Vetëm pas ndeshjes me Polonin pastaj duhet parë se ku jemi edhe se çfarë do të bëjmë në muajin nëntor. Bledi, falenderoj shumë për intervistën, për analizën lidhur me kombëtaren tonë. Faleminderit.